Ευρωπαϊκή Ένωση, με ευρωπαϊκού, να αυτολύνει στο πνεύμα των τάλεπ, τη καμπτόδουλου μπα. Μη σε σταντίζει να στραζεί με την πούση των ερώτη. Περισσότερο από το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι ένα από αυτό ένα στούντιο κρατάει ένα τσκουτιαζί, τον Ντερούαν Λουμπρί Ρατ Κοτσέρι. Μη σε μένα στούντιο. Merci, ο Γκέιτα, ζω την πίτα. Σκεμέση. Ουν πάθου μου ρεντάλι, δούα την οντοσυνή προγνώση. Μα είναι σαν τη διέτα σύσικων Ντερούαν Λουμπρί. Σύσικων Σύπριν. Μας 27 vjetës, unë e shoh Shqipërinë në pikën e natrinisit. Me një popull që është totalisht i pakënaqur, me një popull që ka humbur shpresën, dhe me një popull që nuk, biles nuk mund të them të 91-shit, po të 90-s. Një popull i cili nuk e di si ku shkon dhe vetëm ul kokën. Me një munges totale shpresë dhe të bindur në fatin e tyre të keq dhe që s'mund të ndryshojnë asnjë gjë. Në ndryshim nga 91-shi, sepse me ndryshimet që ndodhën nga politika Gorbaçovit, të gjitha shkatrimi bloku të lindjes, filloi të frynte edhe tek ne një herë. Fakti që të gjithë vendet e lindjes e përmbysën sistemin dhe tek ne u përmbys me aq shumë vështirësi, është një domethënie shumë e madhe. Është domethënie shumë e madhe për mentalitetin ton si popull, që ne e kemi më kollaj të dorëzohemi se sa të luftojmë. Kjo është fatkeqësia jonë më e madhe, sepse në ndryshim nga popujt e tjerë, ne nuk mendojmë si kolektiv, ne mendojmë individualisht. E duke menduar individualisht, nuk jemi në gjendje të bëjmë asnjë ndryshim se secili vetëm është i pafuqishëm. Harojmë që jemi 2 milion apo 3 milion. Prandaj po them që dhe jemi në një pikë ku çdo gjë zjen, kazani po zjen, njerëzit janë të pakënaqur, revoltat janë nga më të ndryshmet që i shprehin njerëzit, qoftë ata minatorët e shkret që bëjnë grevat e uris, qoftë punëtorët e ballësit që vinë në këmp, qoftë njerëzit që dalin për të mbrojtur shtëpitë e tyre, por të gjitha ngelen sporadike. Ngelen sporadike për faktin se klasa e re politike që ka ardhur, ka marrë mësimet më të mira nga epoka e nderit. Do me thënë, janë nxënësit më të përsosur në të gjitha kuptimet e mundshme, e para duke filluar nga propaganda. Një lavazh truri që i bëhet këtij populli, duke bërë në mënyrë artificiale një ndarje PS PD të majtë të djathtë. Në një kohë që Shqipëria nuk ka as të majtë, nuk ka as të djathtë. Po ka një klik, ka dy banda të cilat luftojnë me njëra tjetrën për pushtet. Sikur të marrim qoftë dhe programet e tyre politike nuk kanë ndryshim. Të gjithë politikat ekonomike që kanë bërë, s'kanë patur asnjë ndryshim nga njëra tjetra. I vetmi qëllim që ka qenë vjedhja e këtij populli. Pra, propaganda e para. Të vim tek këto 5 vjet e fundit, se unë them që këto 5 vjet e fundit janë 5 vjet më të zeza që i kanë ndodhur Shqipërisë. Pra, sikur se ne përdesha kemi arritur që nga 11 ministra, 4 të jenë djemtë antarëve të biros politike, pjesa tjetër që i kanë lidhje shumë të fuqishme familjare, janë të tepër ta fjalët e tjera, reformë, vetim, drejtësi e gjitha këto. Don për ta lidhur me 20 shkurtin. Atëherë për ta lidhur me 20 shkurtin, unë po dëgjoja dhe pasardhësin tim dhe mund të them vetëm kaq, tek ne asgjë nuk ka ndryshuar. Thjesht iku një pal dhe erdhën nipri dhe mbesat. Asgjë më shumë se sa kaq. E kështë menduar që një ditë ne do të takonim, dhe ose, zledhëm asot Aleksandr Meksin e më ka bërë shumë për shtypje. A i tha, neve e panon një oficer sigurimi tjetë minister, një tus, e panon tjetë minister, e panon tjetë gjithë shkathët, dhe mere jemi marrë me viktimat. Me ta shqyqua për, sepse edhe në veri kështë platforma me sigurimi tjetë viste, që të klasët e përmysur atë vite. Po thalë, përëndaj po them që është e njëjta gjë, ku flasë për propagandën, flasë për lavazhin e trurit, dhe në të njëjtën kohë, flasë për një politikë të mirë organizuar, në mënyrë që këtë popull ta mbajnë gjithmonë në të njëjtin nivel dhe mos i japin mundësi të mendojë me mendjen e vet. Fakti që ti sulmon
klasat, ose i heq të gjitha mundësit klasave që deri të pasura që kanë qënë dikur, apo inteligencës që ka qënë në kohën e zogut, të gjej vetë vetën, duke e gjveshur dhe duke a marrë të gjitha pronat, duke mos i donë në mundësin të rrimë këmbet, që të mundet të bëjë një kundërshtim, është një politikë që ka qënë e qartë dhe është bërë nga të dy palët. Ka qënë mënyra për të qëndruar dhe të vazhduar për të jenë në pushtet, duke simuluar një loj demokracie, duke i lënë njerëzit të flasin sa të duan, se e din që nga fjala nuk ju vjen dhe një e keqe, por nga nga tjetër duke angushtuar dhe duke i bërë presionin me bukën e gojës. Është e njëta gjë si që bënte Enveri, pse nuk flisin njerëzit? Nuk flisin njerëzit se kishin frikë burgu, kishin frikë bukën e gojës. Prandaj dhe nuk luftonin. Këta, base nuk të fusin në burg, deri në kohën e Salës, sepse tani po shoh që futesh në burg për gjë më të vogël, dhe nuk futen kriminelët, këto 5 vjet kjo gjë ka ndryshuar dhe është bërë akoma më keq, base nuk të lën të flasësh sa të duash nëpër media, por nga ana tjetër kanë në dorë fuqinë ekonomike, kanë në dorë bukën e gojës të njerëzve, që i detyrojnë se kanë në dorë paran, që blejnë se cilin që del aty gjoja për të kundërshtuar. Sepse mizeria, varfëria, sjellin gjithmonë në shtrirë. Po ta shikosh e dëruar, lëndurisë, me Alianca Kuqezina, duhet kemi dy simbole, që gjithë mërtime në rrëth Kuqezi. Edhe vetë Rusia, ja ka hequr Pravda, ja ka vetë Sputnik. Edhe vetë Serbia, i ka hequr ato gazetat e saj, Borba, ja ka vërë një krejt tjetër. Neve, përse këthemi të kë provokacija, të kë dyra politike, të kë një fletë Moska? Do nuk kemi, edhe vetë Moska i vje rëndë ta përmëndjetu. Qëfar ka ndodhur me këtë trend propagande lindore? Unë mendoj që nuk është trend propagande lindore. Mendoj që është e mirë studiuar, sepse to më mirë të mere njerëzit dhe të flasin për këtë gjoja trend, dhe të talën rahat, se sa të meren me punët tona. Këto janë thjesht provokime, mendoj unë, për të ularë mendjen njerëzve dhe që kujtojnë se po meren me diçka tepër të rëndësishme, me trendin që gjoja po shkojnë drejt lindjes, apo gjoja po shkojnë drejt perëndimit. Faktikisht ne nuk po shkojnë as drejt lindjes, as drejt perëndimit. Ne jemi një vend i cili, ose më mirë, me një oligarki, që vetëmin interes që ka, është mbaj sa më shumë pushtetin. Kushdo që do t'i afrohet për ta ndihmuar në qëllimin e saj, është një mirëseardhur. Është lindja apo është perëndim, për ata nuk ka asnjë lloj rëndësie. Kur janë me Evropën, mendojnë se po afrohen me Evropën Buzëqeshin, në momentin që mendojnë që Evropa nuk i hap dyert, bëjnë presion me lindjen, por fakti është që nuk duan asnjë njërën asnjë tjetrën sepse është mënyra e vetme që kanë dhe që kanë zgjedhur që ta mbajnë sa më shumë sepse ne faktikisht ne jemi të pushtuar nga vetvetja. Ne jemi të okupuar nga vetvetja. Jemi një nga vendet e Evropës që nuk guxojmë japim votën tonë, vota jonë nuk numërohet, shesim votën tonë, po shesim dhe shpirtin tonë, po shesim dhe jetën e fëmijëve tanë, dhe asnjë nuk po ngrihet pse, sepse i ka kapluar frika dhe mungesa e shpresës. Dhe kjo pse ndodh? Ndodh sepse këta aq shumë bëjnë një propagandë për të thënë që ne të gjithë jemi një lloj, saqë njerëzit thonë këtu nuk ka shpresë se kushdo që të vi, do bëjë të njëjtën gjë. Harojnë që ky popull kanë dhjerë gjitha ta patriot, të cilët kanë shkryrë pasurin e tyre, kanë shkryrë jetën e tyre, aftësit e tyre për të mirën e këti kombi. Dhe këtë kombi nuk ka vdekur dhe i ka gjithmonë këta njerës. E vetë një gjë është që këtëre njerëzve duhet të ulihet mundësia të ndihmojnë popullin e tyre. Kjo është dhe arsyeja pse luftohen kaq shumë forcat e reja politike që dalin. Kjo është arsyeja pse Alianca Kuqezi është luftuar dhe vazhdon të luftohet dhe përpiqen ta mbysin zërin e Aleancës Kuqezi, se e din që është e vetmja parti e cila nuk është nënshtruar asnjëherë. Kjo është arsyeja pse e bën në zgjedhje dhe e larguan nga zgjedhjet me makinacionet e tyre, sepse e din që nuk munden të na menaxhojnë. Është frika e tyre, jemi ne. Por, që ne të bëjmë, duhet pa tjetër që populli të shohi dhe të hapi sytë se kështu nuk mund vazhdohet duke braktisur, po duke qëndruar dhe duke luftuar. Patriotët janë në këtë vënd, njerëzit që e duan këtë vënd janë
të rinj dhe të reja të shkolluara në mbar botën, të cilët kanë dëshirën të japin kontributin e tyre për vendin, janë. Ne kemi një potencial të jashtëzakonshëm. Ne kemi jo vetëm një rinitja zakonshme, po kemi një emigracion i cili është i gatshëm, nëse ky vend do të jepte mundësinë të ktheheshin dhe të jepshin kontributin e tyre, duke dhënë të gjithë eksperiencën që kanë fituar në vendet perëndimore. Fatkeqësisht, gjëra të tilla mund të ndodhin në momentet ku idiokracia, mungesa e meritës, kanë zënë vendin kryesor për të qenë një qytetar i këtij vendi. Jo merita, dhe jo vlerat. Unë do të të... Alianca Kuqezisht, nuk e vëmë dyshim, ka një aspirat bashkinë në gjithë shqiptarë. Por kemi një kryeministër i cili nuk ka asnjë strategji, asnjë plan, por lëshon fjalë që i vinë në moment, duke cënuar sentimentet e vetë shqiptarëve, por duke cënuar edhe atë programin e bashkimit evropian. Cilat janë pasojat? E para, nuk jam dhe akord me fjalin që thoni që thot fjal të cilat i vinë në mund. Edi Rama nuk thot asnjëherë fjal të cilat i vinë në mund. Në ajsa e kam studuar unë Edi Ramën, Edi Rama i thot gjithmonë fjalët te për të studuara dhe gjithmonë ka një qëllim caktuar. Kur nuk hedh shashka, pa një qëllim. Dhe kur e bën? Në momentet më kritike, kur e di që është duke i rëshkitur toka në këmbë, kur e di që është duke u zbuluar një aferë tjetër korruptive, kur e di që luftrat e brendshme mund të bëjnë që të shpërthej kontradiktat e tyre, të jepen informacione të cilat ai s'do të dalin, në këtë moment ai hedh shashka. Nuk është thjesht megalomania e tij se do që të jetë në qendër të vëmendjes. Sigurisht këtë e ka dhe e ka të theksuar, po përpejt kësaj, ai ka një qëllim të mirë studiuar. Ta marrim deklaratën që bëri në 10 dhjetorin e pavarësisë së Kosovës. Cilat janë pasojat e kësaj deklarate? Një president nderi. Në kohën që ai bënte deklaratën, unë isha në kufi, kisha një orë që po prisja në morim për të kaluar. Dhe kur po e dëgjoja, thashim, dëgjoj mirë nga veshët apo jo? Ne flasim për një president nderi në një kohë që në të dy anët e kufirit, njerëzit duhet kalojnë me pasaportë, që s'ke as lëvizje të lirë të mallrave, as lëvizje të lirë të njerëzve. Në kufirin, Shqipëri, Shqipëri. Në një kohë kur ministri yt bën një deklaratë bombastike, mëse të vërtet, që tregon realitetin e hidhur, sepse është ky bllokim midis Kosovës dhe Shqipërisë, sepse është oligarkia financiare dhe politike që e pengon, ti më flet për një president nderi, ku në 10 vjetorin e Kosovës, që në vend që mediat botërore të merren dhe Kosova të njihet akoma më shumë, të tregohet që ka një lloj stabiliteti, është një vend që po ecën përpara, që do të ketë marrëdhënie të mira me Kinën, sa është duke u vënë në rrugë marrëveshja me Malinezi, që ju hap rrugën vizave për Kosovën. Ky hedh një bombë të tillë në mënyrë që të krijohet një tynaj mediatike, qoftë nga ana e serbëve, që t'u japi një dorë serbëve, që të ngrihen e thonë e shikoni se çfarë duan të bëjnë shqiptarët. Me siguri që duan bashkimin. Dhe do të arrijnë bashkimin. Po bashkimi Shqipëri-Kosovë është një proces. Dhe ky bashkim nuk fillohet me një president nderi që do të thotë asgjë. Ky bashkim fillohet duke bërë marrëveshje dypalëshe në fushën e ekonomisë, bujqësisë, energjitikës, në politikën e jashtme. Ky është bashkimi i vërtet. Dhe më vonë, kur Kosova të jetë shtet plotësisht i pavarur, jo me pavarësi të kushtëzuar, të jetë anëtare OKB-s, atëherë vullneti i popujve është ai, nuk mund ta ndali askush. Dhe shashka të tilla, jo vetëm që nuk i japin dhe nuk çojnë përpara çështjen, por bëjnë që të ketë një regres dhe të pengojnë Kosovën, dhe mendoj dhe kam frikën që një nga arsyet është pikërisht kjo, të pengojnë Kosova,
që të mund të heci përpara dhe të bëhet të liberalizimi vizave dhe të bëhet një vend altar. Ta bëjnë vështirësi, ndërkombëtare. Ta bëjnë vështirësi, ndërkombëtare dhe duke hequr vëmendjen edhe nga marrëveshjet të tjera që po bëhen në Shqipëri, të cilat kanë. Dua dy lafe për ta mbyllur dhe këtë intervistë të ndaluar kryetare. Në raportet me Greqinë, kemi një deklaratë të presidentit Meta, i cili thotë që duhet të jenë edhe këta dhe këta pjesëtarë të këtyre, duan emrat, si japin emrat, se mua më duket sikur kanë firmosur. Po shkurt. Tani, në aq sa po shohim dhe në aq sa dim nga politika tona, kjo nuk është e çuditshme. Nuk është as pak e çuditshme. Por më e keqja në të gjithë këtë histori është fakti i reagimit të njerëzve që ngelet deri te statuset e Facebook-ut. Si ta kuptoj këtë? Ky popull duhet të ngrihet. Ky popull duhet të ngrihet. Si ta zgjojmë? E nderuar, se ky popull nuk zgjohet. Ky popull zgjohet. Ka dy probleme. Ka vetëm një zgjim. Zgjua në 97-ën, ka hapur depot e tij, ja ka futur vetes tij me armë dhe me ato armë vetes e sot. Në të një zgjim tjetër. Unë zgjidhja tjetër është puna që bëjmë të gjithë ne, të gjithë forcat përparimtare demokratike të këtij vendi, inteligjenca e këtij vendi, për të ngritur këtë popull. Nga momenti që ky popull do shohë që ka një shpresë, është dikush, një forcë e re, e cila mundet, a i ka për të ngritur. Problemi i vetëm është kjo munges shpresës, sepse këta e kanë bërë, i kanë në dorë mediat, kanë në dorë opinionistët, paguajnë çdo kënd, plus lufta boshe që bëjnë një distyre, që merë gjithë sajon, sajon, beteja, sajon beteja shterpe, shterpe, dhe që s'ka asnjë lidhje, të fanë gotë, të fanë koti, bëjnë që vëmendja e njerëzve dhe të mendojnë që këta kështu janë. Por momenti do vi dhe është duke ardhë. Unë jam e bindur që muajt në vazhdim, jam shumë e bindur, do na sjellin zhvillime të reja. Dhe gjendja nuk ka për të ngelur si që është këtu, do jemi, dhe mbas disa muajsh do jemi prapë në këtë studio, dhe do flasim për një 20 shkurë të ri, që do ndodhin mbas disa muajve, sepse kjo gjendje s'mund të vazhdojë më, dhe ky popull nuk mund të vazhdojë më të jetë sklav. Falenderoj që ishte në studio, ti e ke fjalën tënde, dhe unë bashkam plotësisht me të, hyj një tek këta njerëzit, ose të ajtarët e zgjimit të brendshëm të këtij populli. Të nderuar televizikues, pashëm llafe, ishim në studio me Lumturi Atkoçeri, me kryetarin Alan Skuqezi, e cila but kërkon të na bindi që neve duhet të zgjohemi. Faleminderit për vëmendje. Mos u lutni.